Kontrabanda është rrje në portin e Vlorës. Përfitimet në shumë atëm dha dhe kontrabanda me sa duket nuk mbetet gangren vetëm e portit të Dursit. Si pas policisë e Vlorës, dje është arrestuar një shtetas në rrugën Orikum Vlorë pasi në botin e ti transporton të rrëth 20.000 litra naft me dokumentat të falsifikuara. Por operacioni policisë ka vazhduar dhe sot në orën 3 të mundgjesit. Pas informacioneve të marrë nga kjo shtetas i si arrestuar, a i ka qëni lidhur me disa punonis të portit të Vlorës dhe vetë ishte vetëm shoferi botit. Pas kësaj, në rritën e policisë, ranë dy policë të komisariatit të vlorës në shërbim në portin e ripa si kishin dimuar dy pronarët një anije të ngrakoni në botin e tyre mira litra naft pas një lojt dokumentacioni. Tashmën në që ditë të komisariatit të vlorës të akuzuar për implikim në këtë rast kontrabande ndodhen policë dhe pronarët të anijes. Rasti i sotëm është tjera parë ku policia vlonjate zborthe një rritë të mirëfilt kontrabande me së cilës ka dhe uniforma blu.